Mirëmëngjes të gjithëve, mirësevini në këtë edicion informativ në Report Televizion, do ndalemi fillimisht të titujt. Nga miniu në konferencën e sigurisë 2024, Kryeministri Edi Rama tha se Shqipëria nuk ka asnjë nxitim për një datë antarësimi. Rama tha se nuk beson që Athina të bëhet penges, por i kërkoi që BE-s t'i japi fund praktikës ku vendet antare përdorin vendin në tryezën e familjes evropiane si një lev kundër fqinjit. Ilir Meta i shmanget mungesës së Bashës dhe dy aleatëve në Federatën e 11 partive opozitare firmosur edhe nga Berisha në arrest të shtëpie. Ai thotë se kandidati i mundshëm për kryeministër duhet të jetë gjithëpërfshirës, por bëri të qartë se synimi i tij është të bëj faktor kryesor në vend Partinë e Lirisë të cilën e drejton. Në 16 vjetorin e pavarësisë nga seansa solemne e Kuvendit të Kosovës, presidenti Osmani falënderoi Shëbat për mbështetjen dhe shprehu angazhimin ndaj premtimeve duke rinovuar aleancat dhe ecur përpara. Albin Kurti akuzoi Serbinë se përqafoi terrorizmin dhe u zotua të rrisi bashkëpunimin me Tiranën. Portugezi Ruben Saraiva e pranon njohjen me Edmond Hadzhin në kërkim si porositës i vrasjes për hakmarrjet Ardian Nikulajt në Shëngjin, por thos se nuk ka asnjë lidhje me historinë e atentatit, duke i deklaruar hetuesve një pretendim të ri, se në Shqipëri kishte plan të mbilte lëndë narkotike. Turistët por i kthejnë shpresën për zhvillim në fshatrat e shpopulluar, i tillë është dhe gjerpsi i Skraparit të Rrëzmalit të Tomorit, i cili është futur në guidat e turistëve të aventurës. Nëse rruga do asfaltohet, banorët kanë besim se të larguarit mund të kthehen. Në protestat për Aleksej Navalnin në Rusi, më shumë se 350 persona janë të arrestuar, ende mbetet mister se ku është trupi kundështarit të Putin. Autoritetet ruse thonë se do t'i kthejnë trupin familjes pas hetimeve për vdekjen, e dyshimt është edhe koha kur ka ndërruar jetë Navalni. Shqipëria ka një kampion tjetër Europe këtë herë në mundje, Islam Dudaev, rusi naturalizuar si shqiptar, fitoi medalje në ardh në kampionatin evropian në Bukuresht. Nesër Shqipëria ka mundësinë për medalje edhe me Abakarovën.